Rrugëtimi ynë tashmë prej 2 dekada është drejt shtetit të drejtë për të gjithë, drejt çdo vlere që nuk kuptohet kur shqiptojmë fjalën e madhe demokraci, ka qenë i lodhshëm. Më i lodhshëm se sa për të tjerët, ashtu për ata që e hapën epokën e demokracisë pas përmbysjes së diktaturave. Edhe për këtë, shkaqet duan kërkuar brenda vetes. Me këtë motiv, shkrimtari Teodor Laço sjell botimin e tij më të fundit Bashkëtesë me kohën, shënime politike, letrare dhe intime, në një rrëfim për botimin e tij, por jo vetëm. Meqense fati, por edhe mëtimi dhe ambicia e sollën që ai të jetë pjesë e politikës si deputet, ministër, ambasador, drejtues si një partie të vogël që ja doli të jetë përfaqësuar në parlament. Në këtë kënd vështrim, ai ka mundur që të shohë veten dhe të tjerët në dekadën që përfshihet tek ky libër. Si aktor politik me peshi kësaj periudhe, ai sjell me vërtetësi fakte që ishte në një këndvështrim kritik. I futur në politik vetëm pas viteve 90, kur diskutimi i tij ndaj presidentit Alia të asaj kohe ishte më se i guximshëm. Shkrimtari që në hershmëri ka patur iden të shkruante duke hedhur kujtimet edhe perceptimet e tij për kohën. Libri përfshin periudhën e viteve 96-97 deri në vitin 2005, kur Teodor Laço ka qenë deputet. Shënimet politike të një opozitari janë të përfshira në këtë libër. Ai e shikon me subjektivitet në brendësinë e kohës, ngjarjet dhe lë diskutime për lexuesit, nëse ky subjektivitet përputhet me objektivitetin e ngjarjeve. Ai ka qenë vetë prezent në to, ka marrë përsipër që të shkruaj për kohën e vetë. Ato kanë qenë ngjarje që cënonin demokracinë, besueshmërinë e zgjedhjeve. Përmend këtu vitin 2001, gjatë procesit të Dushkut. Por veprimtari dhe aktivitete të tjera me shumë personalitete të njohura që e kanë vizituar Shqipërinë gjatë asaj kohe, përfshihen në kontributin që ai ka dhënë gjatë kohës që ka qenë ministër i kulturës. Megjithatë, pjesë më e rëndësishme e librit është kontributi i tij politik, qëndrimi i një drejtuesi politik të djathtë, i vendosur në balancë me forcat e tjera të djathta. Periudhën e lodhshme pas vitit 97 ai e cilëson si një rebelim tipik komunist, që u shfrytëzua nga opozita e asaj kohe për të ardhur në pushtet, traumë që u vuajt më pas në vazhdimësi, sepse gjatë kësaj periudhe kanë qenë shumë ngjarje dramatike. Një libër memorialistik, si dëshmitar i ngjarjeve dhe kohës së jetuar në atë periudhë, një rrugë që do të vazhdoj si një mënyrë interesante për jetën e shkrimtarit. Për këtë gjendje të keqe ekonomike, për këtë lodhje që ka sjell plagë sociale, ai bën fajtor politikën, sepse sipas tij ne nuk mund ta quajmë veten as qytetar të mesëm. Ditari i tij që në rini korrespondon një periudhe të gjatë. Shënimet e këtij ditari shkrimtari ka përmbledhur në hapësirën e quajtur intime. Ato janë kujtime personale të një jete aktive që nuk përfshin vetëm politikën, diplomacinë, letërsinë, por edhe jetën private. Si një optimist i vazhdueshëm, Teodor Laço e sheh gotën gjithmonë gjysmë plot dhe kur sjell në retrospektiv jetën e tij, por edhe kur mendon për realizimin e atyre gjërave që ende nuk i ka bërë. Të nderuar miq, përshëndetje. Jemi sërish së bashku kësaj radhe për t'ju ftuar në një bashkëbisedim me zotin Teodor Laço, shkas të zhbër botimi i tij më i fundit Bashkëtesë me kohën, një përmbledhje e shënimeve të tij politike, letrare dhe intime. Përshëndetje zotë Laço, është një kënaqësi t'ju kem këtë intervistë. Dhe le ta fillojmë nga këndvështrimi juaj si politikan, si ministër, si drejtues si një partie të vogël. Si ka qenë për ju kjo Bashkëtesë me kohën?
është e vërtetë që unë mund ta quaj veten si të futur në politikë vetëm pas vitit 1990, kur në kinostudio ku unë punoja, ndodhi një ngjarje që u quajë skandal, sepse për herë të parë punonjësit e kinostudios, domethënë veçanërisht intelektualit e saj, i drejtuan një letër Ramis Alis, që ishte presidenti asaj kohe, ku ndër të tjera i kërkonin përse Shqipëria nuk kapet në botën, përse nuk lejohet të zhvillohet turizmi, dhe veçanërisht përse ndodhin ngjarje të tilla siç ishin vrasje në kufi. Kjo ka ndodhur në qershor të vitit 90, domethënë është pothuaj 6 muaj para lëvizjes së dhjetorit dhe në Tiranë bëri një përshtypje të madhe. Që në atë periudhë unë bëra një diskutim në atë mbledhje. Mund të them që ishte një diskutim i guximshëm për kohën, dhe mund ta quaj veten se isha i futur në politikë me opinionin demokratik, me opinionin që në Shqipëri duhet ndryshim. Duke mbajtur shënime erë pas ere për gjithë ato ngjarje ku unë isha pjesëtar, sepse në atë kohë isha drejtori i kinostudios, më lindi ideja që në vitin 96 që të shkruaj një libër me shënime të cilat niseshin nga përvoja ime, nga perceptimet e mia për kohën, nga ngjarjet që kisha jetuar unë, dhe votova në vitin 97 një libër që titulloi Kohë për të jetuar, kohë për të harruar. Mund të quhet sikur është libri para ardhës i këtij që kam botuar tani. Në atë libër unë përfshiva ngjarjet e viteve 1990 deri 1996, dhe me gjithse libri u botua në fund të 97-s, unë nuk pata guximin si të thuash të analizoj ngjarjet e 97-s, të cilat kanë qenë ngjarjet më dramatike në jetën e popullit shqiptar dhe të politikës gjithashtu. Dhe bëra këtë vetëm pas pothuajse 14-15 vjetësh, kur më duket se shumë gjëra janë të qarta tani në këtë libër të ri, i cili përfshin periudhën, domethënë shënime politike dhe publicistike nga vitin 96, 97 deri në fund vitit 2005, kur unë kam qenë deputet. Në këtë periudhë, domethënë nga 96 deri në 97 deri në 2005, një periudhë isha ministri i kulturës, që nga qeveria me eksit 2 e vitin 94, pasaj isha deputet në parlament me forësat e opozitës, se si shdijet në atë periudhë, partit që ishin në aliancë me PD-n, ishin në opozitë. Kështu që shënimet e mija politike mund të konsiderohen si shënimet e një opozitari, në qofë se do të marim qëndrimin vlerësus të ngjarjeve dhe qëndrimin politikë. Pra është periudha kur unë kam bashkëpunuar edhe si kryetari një partije liberale të vogël relativisht, po që përfaqësoi në parlament me 1 dhe me 2 deputet, me Partinë Demokratike dhe me partitë e tjera aleate, me Republikanët, me Legalitetin dhe tjera parti. Dhe periudha që përfshi është 8 vjet që kam qenë deputet. Nga viti 2005, pasaj në 2006 fillova punën si ambasador në Moskë, po këtë periudhë kam lënë jashtë, ndoshta për një libër tjetër, është një përvojë tjetër e re e karakterit të ndryshëm. Këtë mund të them për shënimet politike të librit. Sigurisht, thash që çdo libër i cili bëhet me këtë koncept që kam nisur unë librin, është goxha subjektiv, po është në dorë të lexuesit dhe të bashkëkohësve të provojnë nëse subjektiviteti i im në vështrimin e ngjarjeve ka brenda objektiven apo nuk e ka. Unë këtë nuk mund të them, sepse u lë në dorë lexuesve dhe atyre që kanë jetuar me mua në atë kohë, por mëtimi im, si të thua, pretendimi im ka qenë që të jem sa më objektiv në këto vlerësime, sepse unë kam përshkruar dhe kam komentuar ngjarje në të cilat kam qenë prezent vetë. Kjo do të thotë që parania ime në këto ngjarje, duke marrë fillim për shembull nga vrasja e Azemajdarit, unë kam folur në mitingun e përmorçëm bashkë me doktor Berishin dhe Fatmir Mediu në përsjelljen e Heroit të Demokracisë, dhe duke vazhduar deri në vitin 2005, kur u bën ndryshimi në zgjedhjet e reja dhe kur unë tashmë u troqa pas 10 vjetësh nga politika aktive
dhe e lash drejtimin e partisë në dorë të një kolegu tjetër. Gjithë të periudhë, pra si shtashë, janë ngjarje të cilat kanë ndryshuar Shqipërinë, kanë bërë histori, dhe në këtë mënyrë, këto shënime politike besoj se do të vlejnë si një dokument për kohën që shkruam. Se cili do shkruaj dokumentin e vetë, sigurisht ai që merë përsi për të shkruaj, çdo politikanë ose çdo letrar tjetër, dhe çdo njeri zakonshëm, unë kam shkruar atë që kam jetuar vetë. Kjo besoj se jep librit karakterin e sinqertë të vërtetësisë. Do të isha shumë i lumtur në qoftë se kolegët e mi, të cilët kanë jetuar bashkë me mua atë kohë dhe kanë jetuar të njëjtat përvoja, të njëjtat situata, do të vlerësojnë këtë pjesë të librit, se nuk është e gjitha, si një rëfim të sinqertë, pa manipulime dhe pa ansira të simpative personale. Të ndalemi pak tek periudha e vitit 96-97, gjatë së kohës ju keni qenë edhe ministër i kulturës. Si ka qenë për ju ajo situatë politike në këndvështrimin dhe optikën tuaj, por edhe sociale? Kontributi si ministër i kulturës nuk përfshihet në këtë libër, ose përfshihet shumë pak, sepse libri fillon në vitin verë të 96-s, pas zgjedhjeve të kontestuara dhe të përsëritura që u bënë në atë vit, ishin një nga problemet e mpretët e demokracisë asaj kohë, dhe unë isha minister deri në mars të 97-s, kur qeveria që u krijuar nga 10 partitë politike të kohës, që quaj qeveria e pajtimit kombëtar, me bashkim finon kryeministër, vendosi që kryetarët e partive politike nuk do të merrnin posta qeveritare, kështu që unë nuk mora detyrë qeveritare më nga 97-a e këtej, dhe në periudhën e tranzicionit, që ishte qeveria e pajtimit, me si parti politike, dham një ministër tjetër, ministrin e jashtëm, zotin Arjan Starova. Prandaj këtu më shumë janë shënimet të cilat kanë të bëjnë me qëndrimin opozitar të forcave tona politike kundër ngjarjeve, si të thuash, ose kundër atyre ndodhive të cilat sipas opinionit tonë e cënonin demokracinë, cënonin besueshmërinë e zgjedhjeve. Kujtoj për shembull vitin 2001, që ishte një nga vitet më të vështira në këtë periudhë, dhe atë historinë e famshme që u quajt manipulimi i Dushkut ose procesi i Dushkut, ku në një zonë të vetme elektorale siç ishte Dushku i Lushnjës zgjodhën 10 deputetë për një. Edhe kur ne e kontestuam një gjë të tillë me forcë, duke krijuar një situatë kundërshtuese në gjithë opinionin publik, vendas me atë fushatën që quhej nanoik, edhe që është e përshkruar në libër bashkë me situatat e tjera. Pra, kontributi im si ministri i kulturës këtu është i kufizuar, sepse është i kufizuar edhe koha. Ndoshta po të flisja për vitet 95-96, do të kam folur në librin e parë për këtë periudhë, do të flisja për shumë veprimtari që arritën të bëhen, për shumë takime me personalitete të njohura të botës që erdhën të vizitojnë Shqipërinë, për festivale, për aktivitete të tjera, të cilat nuk them se u ndërprenë me ikjen time, u bën edhe ato, po natyrisht unë las për periudhën kur kam drejtuar vetë. Kurse dhe kontributi politik është tjetër gjë. Ne ishim një parti që qëndruam, si të thuash, me këmbën në tokë gjatë gjithë kohës, nuk e ndryshuam qëndrimin tonë dhe aliansat tona politike, vetëm që 8 vjetër jeshtë sa isha unë, edhe pa edhe në bodë. Në aliansë me partin kryesore, të atë kohë ishte në opozitë me partin demokratike dhe me partit e tjera, në mënyrë konsekuente, dhe për këtë nuk kam absolutisht asë një pëndim, dhe gjithë që nuk mund të thuhet kurrë që edhe atëre nuk u bën gabime. Nga opozita e kam fjalin, se nga opozita është tjetër gjatë, o janë fenomene të kritikuar edhe në libe. Por me gjitha të, duke marë parasysh kompleksitetin e situatës, kompleksitetin e ngjarjeve, besoj se opozita e asaj kohë ka qenë në kërkim të rrugve më të mira për të arritur një ndryshim politik në Shqipërinë, që u arrit në vitin 2005, dhe për të vendosur një sistem vlerash më të madh dhe më
racional se sa ai që ishte vendosur në periudën kur e muaj të drejton të vendin. Pra, qëndrimi politikë imi këtu është qëndrimi i një drejtusi partije të djathtë, që qëndroj me konsekuencë në alansë me forësat e tjera të djathta, dhe që i vlerësoj, po thuaj se një loj me preshtim të disa situatave të cilat përshkruaj në libër, se nuk mund të thuhet kur që çdo gjë shkoj vaj. Edhe në çdo gjë kemi qenë dakord, do të ishte absurditet të mendohet, kur pati mendime të kundërta, erdhi të drejta, erdhi të padrejta, po që ishin, si të thash, pjella të realitetit të kohës. Zoti Laço, si një ndër protagonistët kryesor të hapjes së kësaj epoke më së dy dekadshe për të cilën ne po jetojmë, cilat janë ato element më problematik që sipas asaj që ju vetë keni thënë e kanë shndëruar në një periudhë të lodhshme? Periudha ishte e lodhshme sepse ndodhi që filloi pas ngjarjeve tragjike të vitit 97, të cilat u interpretuan me këndvështrime të ndryshme nga politikanë dhe nga bota botërore. Disa analistë politikanë dhe veçanërisht spektri i majtë e quajti këtë gjë si një revolt popullore që filloi kundër piramidave mashtruese dhe që pastaj u kthye në një luftë politike. Kurse mendimi i ynë i opozitës asaj kohe, të cilit unë i qëndroj dhe tashi, ishte që kemi të bëjmë me një rebelim të tipit të majtë, të tipit komunistë, i cili u shfrytëzua pastaj nga opozita e asaj kohe për të fituar në zgjedhjet që vinin. Sidoqoftë është me vlerë të theksohet se atë traumën e 97-s Shqipëria e vuajti disa vjet, dhe ndoshta edhe sot e kësaj dite e vuajti. Vlen të theksohet se partia që ishte në pushtet para vitit 97, Partia Demokratike, që kishte përgjegjësi të drejtë për drejtë për lejimin e veprimtarisë së firmave piramidale, arriti në një moment pas 2-3 vjetësh ta pranoi hapur të përgjegjësi, ta pohoi, gjë që do të thotë se ka një reflektim edhe për gabimet që bëri qeveria asaj kohe duke toleruar firmat piramidale, edhe për pozicionin politik që u mor në atë periudhë. Pra, periudha është e lodhshme sepse ka qenë ngarkuar me shumë ngjarje dramatike. Mund të them vetëm kaq që kur bënim mbledhjet e qeverisë së pajtimit kombëtar në mars, prill, maj të vitit 97 në zyrën e kryeministrit asaj kohe që ne që ishim në pushtet, domethënë Berisha kryesisht sepse ai ishte figura kryesore ku gatuheshin vendimet, ja la një socialiste se që ishte Bashkim Finaja. Ne ishim 10 parti politike që merë një pjesë në qeverinë e pajtimit dhe ishim sekretarë të thirur nga kryeministri çdo 3-4 ditë për të diskutuar për problemet të ndryshme, për shembull për televizionin, që ishte një nga temat kryesore të ditës, televizionin shtetërore kam fjalën, për policinë, për forësat ushtarake të tjera, të cilat ishin akoma në komandën e partive të pozitës e kaluar, dhe në apërcimin në shpinë me stenatës me makinat blinduar. Në më dhe në ka qenë një periudë kur Tirana ishte në angthë, që nuk thuaj, që nuk pritej. Më kujtohet vetëm një moment që është shumë signifikativ, kur u vendosë që ne që kemi qenë që ishim ministra në qeverinë Meksi, duhet t'jepnim doreqen dhe do dorëzonim detyrën. Në 13 mars ka qenë të vitin 97, kur shkova në zyrë që të takoja ministrin dhe posa e mëruar që ishte Engjëll Ndoca i Partisë Demokristiane, që nga shpia ime deri në kryeministri nuk pash asnjë këmbë policie dhe ushtari, një eshtje e plotë si kur kishte paralizuar gjithë qytetin, si kur kishte dekur, të kryeministria në viste një ushtar i himë të i vockër, një drojtër i vetëm para kryeministrisë, dhe në ministrin ku do të dorëzoja unë nuk ishte absolutisht asnjë në punës me përjashtim të portierit. Pra, këtu theksoja të gjendjen e ankthit që zotëron të në pritje të gjërave të cilat mund të komplikoheshin, siç kishte ndodhur në Vlorë për shembull.
me Jack Derry dhe me situatet e tjera të rënda. Për fatë mirë në Tiranë situata u dominua gradualisht, jo me njerë, por u dominua dhe u krijoi një lloj stabiliteti që pastaj siguroi dhe zgjedhjet e lirat të qershorit të 97. Unë nuk para pëlqej komentet të ngjarjes, pëlqej më shumë të tregoj ngjarjen. Dhe më pëlqen ta tregoj ngjarjen sidomos atëherë kur kam qenë vetë i pranishëm, jo kur e kam të dëgjuar. Sepse kjo të ndihmon që, siç thash, të arrish tek ajo që mund të quhet sinqeriteti i librit. Më vjen mirë që kjo tendencë, tregimi i sinqertë, si thua, për vetveten, që në libër është plotësuar dhe me shënime intime që kanë të bëjnë me jetën time familjare, me dramat, me martesat, me gjërat, me djemtë, me histori të tjera, është paraprirë nga një libër shumë i suksesshëm, Jelena Kadares, që ajo atje tregohet shumë e çiltër në gjithë kujtimet e veta. Dhe do të kisha dëshirë që kjo rrugë të vazhdoj në letrat shqipe, ose në shënimet publicistike, sepse është më interesante për lezusin që të mësoj për jetën e shkrimtarit dhe të politikanit, për jetimet emocionale të tij të drejtë për drejta, se sa të dëgjoj komente dhe parulla për ngjarje të cilat i njohin të gjithë dhe për të cilat ka qëndrime të ndryshme, nuk mund të ketë hurë qëndrime të njëjtë. Dhe sa fajtor jemi ne për gjithë këto pasoja që përmendët dhe gjithë emërtimin e kësaj situate? Unë nuk mund të bëj fajtor popullin, është do të ishte një gabim i madh. Faji që ndron tek mënyra e të bërit politikë. Sigurisht populli, në popull pati edhe shumë recidive, pati shumë kriminalitet, pati ngjarje tragjike, të cilat ishin buronin nga njerëz të zakonshëm, jo nga njerëz të veshur me pushtet. Por është e vërtetë që të gjitha janë ngjizur diku lart dhe pastaj kanë zbritur poshtë. Pajtor ne jemi dhe për gjendjen ekonomike në të cilën ndodheshim, sepse ishte faktori ekonomik, gjendja e madhe, gjendja e rëndë e varfërisë së vendit, që i detyron të shumë të rinjë të reja të menin të jenin në rrugën e emigracionit klandestin, ose që të zgjidhin rrugët të tjera të shtrembra në jetë, si që ishte për shembë prostitucioni, përdorimi drogës, tregtia i drogës e të tjera. Pra periuda ka qenë e lodhshme dhe ndoshta në disa pikpamje vazhdon të mbetet e lodhshme, sepse janë plagë të cilat nuk shërohen dot shpejt dhe ka përzimi i gjendjes ekonomike i varfërisë son me cila është ka përzyer në disa dimensione, po nuk mund të themi se jemi ende qytetarë të pasur dhe qytetarë të mesur të gjithë, do të regulon të shumë dhe gjendje shpirtërore të njerëzve dhe do të vinte politikën në marrëdhënie të cilat do të ishin më lojale, më të drejtë për drejta, më tolerante, do të krijonte mundësi më të mëdha për kompromise. Kështu që do të vinim në atë rrugën e vendeve të përparuara ku problemet e tilla siç e kemi ne, siç është për shembull kontestimi i zgjedhjeve ose lufta politike pa sens në dëm të vendit, e cila po ndodhet edhe sot, do të ishte e minjanuar dhe do të kishim një marrëveshje të vendosur moralisht midis forcave të ndryshme politike, midis korrenteve të ndryshme, që të kishim një prosperitet më të madh. Le ta nisim edhe nga këto shënime politike të vetë librit, por natyrisht edhe në optikën tuaj, çfarë emërtimi do i vinit kësaj periudhe dhe këtij rrugëtimit të popullit shqiptar? Shikoj, emrin e kam vendosur me kohë dhe është një emër shumë pranuar, quhet periudhë tranzicioni. Punë është sa i gjatë është ka periudhë, do të thënë, në qovë se vazhdon përfundësisht, atëre është një periudhë relativisht e vështirë.
Unë besoj që tranzicionin në Shqipëri po thuaj se është ka përzyer, me gjitha të ka ato pasojat e veta, recidive të veta, të cilat reflektohen në klimën politike. Klima politike për fat keq vazhdon të jetë e fokusuar në për ekstreme dhe shumë ngjarje, shumë veprime, shumë vendime, shumë qëndrime i shërbejnë më shumë fushatave elektorale të ardhshme se sa interesave të popullit. Marë për shumë problemin e eqës imunitetit. Unë kam qenë me ata që ishin për të eqër imunitetin që në vitin 2003 edhe kam votuar me gjithë zemër dhe nuk kam frikë që vetët në vetën pa imunitet edhe në këtë situatë që jam si qytetari lirë ose si një ish politikan, sepse nuk e kam në këtë imunitet, pa nuk kam droje që të kërkoj të balafaqoj me çdo gjë që kam bërë. Në të kaluarën, kur kam qenë dikush në politikë dhe deri në vitin 2008, kur të rogja përfundimisht. Them që për derisa kjo është një kërkesë e cila lidhet me nivelin e korrupsionit në Shqipëri dhe me luftën kundër korrupsionit, nuk ka asnjë arsye pse të kushtëzohet nga reformat e tjera. Mjafton të bëhet kjo reformë, do të thënë ky vendim i parlamentit e heqja imunitetit, dhe paka shumë në valit një marveshje për zgjedhjet e ardhshme, do të thënë për rregullat e zgjedhjeve të ardhshme, që shumë gjëra të qetësohen dhe ne të kemi një rrugë të hapur për të pranuar në Bashkimin Evropian, ose për të marrë statusin e kandidatit. Një pjesë e rëndësishme e librit ishin edhe shënimet intime, përveç atyre politike dhe pjesës letrare, për gjithat publik që po na ndjek, që mund të themi më tepër në lidhje me këtë, duke qenë se jo gjithë e kanë mundësinë e aksesit librit? Kjo pjesë i përket ditarit tim. Unë jam një nga njerëzit që kam bajtur ditare që në moshë të re, bile që kur kam qenë në 7 vjeçare, kam shënime, edhe deri ditët e sotme. Kështu që është një periudhë tepër e gjatë që i përket botës intime, se në ditarë njëri u shkruan ato që jeton vetë, të afërmit, dramat ose gëzimet e tia kryesisht, dhe në libër janë të shkruar me kursive, me gërma kursive që të ndrajt nga pjesa që ka të bëjë me politikën dhe me shënimet letrare të cilat edhe këtu nuk mungojnë, po që nuk janë të shumëta, sepse do t'ishte një kërkesë më vete në qopë se do menje në shqyrtim zhvillimet e letërsisë dhe të artit në këtë periudhë që ka fokusuar libri. Janë rreth 400 faqe të botimit Bashkëtesë me Kohën, tashmë që e keni në dorë edhe reflektoni. A ka ndonjë gjë që mendoni se do të doni të ndryshonit? Është shpejt për të folur për ndryshime. Ndryshime mund të mendoja vetëm pasi të jetë lexuar dhe të ke marrë sugjerimet e miqve. Në rast se do të ribotoje në njërë. Po, tani unë jam akoma në mbresat e hindestare të libri, duhet të them që ka bërë një punë shumë të kujdesshme redaktori, Jorgji Qiriako, i cili ka punuar dhe si korektor letram dhe si redaktor, dhe libri është pothuaj se pa gabime. Me përjashtim të në një lapsus që mund të kemë bërë vetë, që mund të kemë bërë unë vetë, që më ka shpëtuar, po këto janë gjërat zakonshme, në 400 faqe libër, dhe që ka të shpëtoj, pa tjetër, s'ka të ndyshim. Imi në një periudhë shumë të rëndësishme historike, në vitin jubilet të 100 vjetorit të krijimit të shtetit shqiptar, në që se do t'ishe dhe njerë Ministër Kulture aktualisht, duke marë parasysh edhe situatën, qëfar do të bënit? Nuk është e vështirë të bësh projekte dhe plane për një festë të madhe në të gjitha fushat. Vështirësia është të sigurosh fondet. Kështu që para se të them se që mund të kisha bërë, duhet të dija se sa pa do kisha në dispozicion që t'i vijan në jetë ato projekte, ato dëshira të mija, natyrisht jo vetëm të mija, po dhe të kolegëve të mi që do mi sugjeronin dhe që do ishin në një mendime mua për këtë periudhë. E shofë që ka një vizje, ka një veprimtari që cila i kushtohet 100 vjetorit, por për të qenë sa më racional, them që do të ishte e nevojshme që të kishte një zgjerim të veprimtarisë, një vëmendje
për 100 vjetorin në të gjitha forumet, në të gjitha instancat. Ka Ministria Kulturës programet e saj, të cilat janë miratuar, janë të mira, naturisht, për ngritjen e monumenteve, për konkurse, për festival filmi, për festival të të rinjve në dramë, një konkurs në bëllë tani. Të gjitha këto janë pozitive, po nuk po vërej që të ketë interes të madh nga rrethet, do më thënë nga qytetet e vendit, që edhe ato të krijojnë një atmosferë për 100 vjetorin, që t'i kushtohet 100 vjetorit të pavarësisë. Do të duaj, më pëlqeu përshëndetja që i bëri kryeministri, kryetari të Bashkisë së Vlorës, i cili kishte marrë një iniciativë për rregullimin e sheshit flamurit. Kemi të bëjmë me dy qëndrime, domethënë me dy drejtues të cilët janë njëri në pozitë dhe tjetri në opozitë, siç është kryetari i Bashkisë së Vlorës. Megjithatë, them se me një konceptim të drejtë të madhështisë së kësaj feste, ky e ka kuptuar që duhet mos rrimë më indiferent ose të mos, sepse duket sikur sa më shumë aktivitete të bëhen, dhe kjo është në vetëdije në njerëzve, aq më shumë i shërbehet partisë si ashtu pushtet. Sepse ndelen nderuar, domethënë që bëri gjithë këto aktivitete. Kjo është e vërtet, po është e vërtet jo e plotë, është e vërtet negative. Në qoftë se një qytet i madh organizon veprimtari të cilat i kushtojnë 100 vjetor dhe e pasurojnë jetën e brendshme, shpirtërore të qytetarëve të vetë me këto veprimtari, kjo është në shërbim të popullit, është në shërbim të gjithëve, është edhe në shërbim të atij që organizon. Kam përshtypjen, është herë ndoshta për të diskutuar, sikur ka një apati në përrethet, për t'ju përgjigjur asaj që mundohet të bëj shteti, qeveria në qendër. Po për kontributin e shkrimtarëve, që mund të thoni? Për një kontributin e shkrimtarëve duhet parë në një periudhë të gjatë kohore, sepse nuk mund të thuhet që me një vit me dy vjet shkrimtarët kanë në dorë të bëjnë ndryshime në psikologjinë e njerëzve, të ndikojnë në zhvillimet pozitive të shoqërisë të tjera. Ka disa momente kur roli i shkrimtarëve bëhet shumë i rëndësishëm. Një nga këto momente ka qenë viti 90 që lidhet me Arratisën e Kadaresit, si për mua ka qenë një nga kulminacionet ati viti që parapriu edhe lëvizjen e dhjetorit. E kam jetuar vetë atë periudhën në aktivitetet se kam punuar në lidhje me shkrimtarëve në atë kohë. Ky ishte një veprim që mund të quhet me ndikim të fuqishëm. Siç ishte gjithashtu edhe ajo letra që kino studio i dërgoi Ramiz Alis në qershor, që paka shumë e përmenda, ose siç ishin disa aktivitete që u bënë në Akademinë e Arteve në vitin 90. Më vonë më besoj se detyra e shkrimtarëve është që të arrinë të realizojnë si vepra të cilat i përgjigjen ndryshimeve të kohës, frymës së kohës, të kapërzejnë atë handikapin e realizmit socialist, dhe më duket se kjo është arritur në shumë vepra, sepse ka dalë një brez i ri shkrimtarësh interesant, po dhe shkrimtarët e brezit tim e kanë ndryshuar, si thua, këndshikimin, dylbin, dhe kanë botuar vepra të cilat janë me peshë për jetën kulturore të vendit. Kështu që mund të themi se shkrimtarët në përgjithësi bëjnë pjesë në atë kategoritë inteligjencës e cila i kupton më shpejt ndryshimet, nevojën e ndryshimeve, nevojën e demokratizimit dhe mundohet që ta pasqyrojë këtë në veprat e tij shkrimtarit. E kjo është një merit e gjithë shkrimtarëve shqiptarë të kohës. Do të ishte një mundim i vërtetë të kërkoja në mendjen time tash për të cituar vepra të veçanta. Po sidoqoftë është një fakt i vërtetë që gjatë këtyre 20 vjetëve letërsia shqipe, sipas opinionit tim, ka bërë një hop jo vetëm në kuptimin e ndryshimit të konceptimit të veprës letrare, të depolitizimit të saj, por edhe në drejtimin cilësor të njohjes me rrymat e reja të letërsisë botërore dhe me
për shtatin e tyre ose në veprat e tyre, kur kjo është arritur, se shpesh e spekulohet me këtë. Ka, do më thënë, autorët të shumë të sot, të cilët janë një shpresë e vërtet për letërsinë Shqipe. Do të uroja që me që jemi në prag këtë ditës kur jepë të shmimi Nobel, ta merë të këtë shmim Kadareja më në fund. Gjithë do të ishte një gëzim i madh për gjithë shqiptarët, një ngjarje historike në të vërtet, në qoftë se do të ndodhë. Zoti Laço, në projektet tuaja në vazhdimësi, cila është ajo pjesë më rëndësishme që ju mendoni se do të merreni për të përgatitur mbase një botim të ardhshëm së shpejti? Botimi nga unë. Shikoj, nuk kam një botim të ri, sepse këtë periudhë jam marrë qik me dramaturgjinë dhe me skenarët e filmave, që janë një nga pushat e letërsisë që unë i kam preferuar në gjithë. Edhe jam duke menduar për një roman që besoj se do ta shkruaj, po jo kaq shpejt, që ka të bëjë me ngjarjet e viteve 67-68 që lidhen me luftën, me mohimin dhe fesë dhe me luftën kundër fesë. Po është shpejt për të folur, sepse shumë projekte mbeten në sirtarin e shkrimtarit dhe mbeten me dëshira. Dhe së fundmi, për të ashtryr këtë bisedë për te çështjeve politike dhe pjesës së botimit të librit, për të folur tashmë vetë për ju në aktivitetin tuaj, jo vetëm politik, letrar, në shkrymin e skenareve të ndryshme, kur mendoni dhe reflektoni për jetën tuaj, a mendoni se ka në një gjë të cilët do të doni të ndryshonit, apo ju kam betur pa bërë enda? Shiko, në jetën në kam pasur si shumë njerës të tjerë peripeci, ngjarje të mira, ngjarje dramatike. Po mund të them se prej 15 vjetësh kam një ngjarje e cila mund të quhet e madhe në jetën time. Kam një martesë me aktoren Mirjana Deti, e cila më ka krijuar një qetësi të madhe shpirtërore, një komoditet si rallë kush mund ta ketë, në kuptimin e komoditetit që duhet për të krijuar, jo komoditetit të jetës së përdiqme. Dhe kam gjithashtu kënaqësinë e madhe që kam dy djemë të cilët besoj se më nderojnë me punën e tyre. Kështu që bëj pjesë tek ato familje që quhen aktualisht të lumtura, se mund të përgatitë e ardhme është tjetër çështje, po që sot e kësaj dite me martesën e dytë që kam bërë, sepse bashkëshorte e parë ka ndërruar jetë, dhe me bashkëshorte e dytë, edhe me djemë të mi, të cilët punojnë intensivisht dhe kanë bërë një emër në fushën e televizionit. Pasaj, problemi e që unë jam natyrë optimiste, në shikoj godin gjithë një gjithë shumë plot, një gjithë shumë bosh. Kështu që ndoshta kënaqem shumë, më shumë se ç'duhet me ato që kam, por me gjithë ata kështu e ndjej vetën, nuk mund të ndryshoj. Natyrisht që vetëm të mira ju urojmë edhe ne dhe faleminderit shumë për këtë intervistë. Të lutem. Në këtë botim natyrisht ka mendoj unë dy përparësi. E para sepse Teodori, duke qenë si një aktor politik i kësaj periudhe me pesh, ai sjell me vërtetësi ngjarjet historike, i sjell ato dhe zbulon atë anën dikur të fshehtë, duke parë në farë mënyrë dhe me një farë syri kritik disa gjëra që janë bërë gabim dhe që mund të shmangeshin. Dhe nga ana tjetër, libri bëhet akom tërheqës duke patur parasysh sepse Teodori është shkrimtar. Dhe jo vetëm gjuha e gjithë librit është një gjuhë e gjallë, tërheqëse, dinamike, por edhe pjesa intime e librit është diçka që zbulon një anë njerëzore dhe në një kohë të tillë të mundimshme, sepse ngjarjet në cilat ka kaluar ai personale kanë qenë deri diku të dhimbshme. Përsëri, do të thënë, ai ka zbuluar karakterin e vet sepse ka ndjekur ngjarjet politike me një vrrull shumë të madh, do të thënë, duke mos u tërhequr para këtyre vështirësive që dilin edhe në jetën familjare të tij. Libri është një libër relativisht, do të thënë, i madh, por sepse janë dhe ngjarjet që përshkruhen tepër intensive të kësaj kohe dhe besoj se do të ndiqet mirë nga lexuesi.
Një redaktore ka të letë punën në këtë rase, sepse ja letëson punën vetë natyre autorit. Teodori, si që thash, si politikan, por edhe si shkrimtar. Dhe në këtë pikpamje, unë si redaktore librit dhe në kam patur më të lehtë punën për ta nxjerrë këtë libër sa më të plot, sa më të strukturuar. Njëkohësisht edhe besoj se do të pëlqejë nga lexuesit që do ta marrin kohë.